Kjo është masa e saj më e madhe? Jo, jo. Apo mund të bëhet edhe pak më e madhe? Kjo mund të shkojnë afërsisht deri në 1 kg. Deri në 1 kg. Po. Aktualisht mund të jetë më pak se gjysmë po, kilogram. Po, unë kam parë një tubë që përdoret edhe për në ëmbëlsira. A futet edhe në ëmbëlsira kjo? Në ëmbëlsira romaneska, është e jashtëzakonshme, është e jashtëzakonshme. Po Kujtim, flasim pak për pjesëmarrjen tënde në rrjetet sociale. Ti e ke kuptu sekretin se ç'do të thotë t'i shfrytëzosh për mirë, për punë, rrjetet sociale, ë? Bravo të qoftë, domethënë. Ë, çfarë thonë njerëzit? Se për shembull disa të identifikojnë kush ai që bën ato videot që thotë për vaj, sa i mirë për kështu. Kam shumë ndjekës tash në rrjetet sociale, se edhe me anë të Facebookut kam shumë ndjekës që po më ndjekin, edhe po i shohin videot e mia, po i pëlqejnë. Edhe edhe ku dalë ka jeni për Shkodër në kudo, shi shi ky filani, shi ky. Edhe pra duket. Ti je bërë VIP-i i rrjeteve sociale. Më ka kaloi rrugës, më gëzor ka kaloi rrugës, shi ky. Dakor. A ka ndiku për mirë shfrytëzimi i rrjeteve sociale? Pra ti a punon përmes rrjeteve po, po. sociale? Po, mu më njohin se jam njeri punëtor, njeri si nuk ma shtresken, jap produktin që taman halal, edhe ka, edhe kanë besim tonë, gjithë, pa përjashtim. Ti e ke traditë këtë, të po, po. mbjelljes së qepëve, po, patateve, gjithmonë nga familja, a? Pa, gjithmonë, brez mas brezit. Brez mas brezit, po. dhe vazhdon të traditë. Dhe do e mbajmë kismet.